vetme që ka shënuar 20 gola dhe ka pësuar 0. Pra, dhe ditën e djeshme në konferencën për shtyp, si trajneri Thomas Tuchel si Harry Kane theksuan që duan të vazhdojnë të mbajnë të ecurinë perfekte, diçka që nuk ka arritur ta bëjë asnjë kombëtare më parë në gjithë historinë e kualifikuesave. Pra, Anglia vërtet vjen jashtë objektivave pasi i ka arritur, por vjen me misionin për të ruajtur atë krenarinë e tyre në arenën ndërkombëtare. Nga krau tjetër, Shqipëria sigurisht të mendosh për një barazim ose një fitore ditën e sotme në Errol Benja është një skenar disi jashtë fantazive, por do kënaqeshim po t'ja prishnim këtë balancë. Ne do kënaqeshim nëse do shtonim gola, vërtet, në fakt, kënaqësia më e madhe do ishte nëse do shtonim gola anglisë, por po ta vini re, edhe vetë Silvinho në listën që ka grumbulluar, lojtarët e grumbulluar për ditën e sotme, ka menduar për sfidat e nishës sfida play-off dhe jo për sfidën e sotme. Pse e them këtë gjë? Mbrojtësi Mario Mita edhe mesfueshori Julian Shehu, që kanë qenë dy pikat kryesore, e thënë me bindje të kombëtarës tonë në të fushat kualifikuese, janë lënë jashtë për ditën e sotme. Pra Mario Mita dhe Julian Shehu nuk luajnë ditën e sotme, janë lënë në tribunë. Për arsyeën e vetme, sepse të dy, në rastin do shkohen me karton të verdh, do të mungojnë në sfidën e parë play-off që kombëtarët do të luajnë në muajin mars. Pra rikujtim, sfidat e play-offit luajnë në muajin mars. Dhe marr parasysh të gjë, duke marr parasysh që jo vetëm këta dy, por edhe Reimana dhe Arlinda Jeti janë lojtarë që rrezikojnë nëse ndeshkohen me karton të verdh, priten shumë ndryshime në formacion ditën e sotme nga Silvinho. Madje po ndalemi që tani te formacioni me që po na ndihmojnë dhe nga ana grafike, formacioni që del mund mos jetë në fuqi formacioni që del gjithmonë nuk është i sigurt, vetëm Silvinho e di, madje shpesh dhe Silvinho edhe Thomas Tuchel diu pyetën për formacione, thanë që se kemi vendosur ende, por e sigurt do të jetë që Strakosha mendohet titular në port. Në krahun e majt, nëse do të marrim historiku, në përballjen e parë që patëm në Wembley me Anglinë, kur mungoi Mita, ishte Ali, ai që bëri krahun e majt dhe nuk është se bëri keq në atë sfidë. Dhe mendohet që mund të jetë përsëri Ali që mund të aktivizohet në krahun e majt të mbrojtjes. Në qendër formacion kemi rreshtuar Gjimshitin dhe Ajetin, por duke pasur parasysh që Ajeti me një karton të verdh mund të humbas sfidën e parë play-off, mund të jetë alternativë që në vend të Ajetit të aktivizohet Ismaili, i rikthyer nga dëmtimi dhe mund të marrë minutat e para me kombëtaren tonë që nga rikthimi. Pra, mund të ketë dhe një balotazh mes Ajetit dhe Ismailin, ndërkohë që Gjimshiti shihet si titular duke qenë se është kapiteni dhe është lojtari më me eksperiencë. Në krahun e djathtë Elsaid Hysaj nuk besoi të ketë largim nga formacioni titular. Në mesfush mungesa e Julian Shehut rikthen titular Ylber Ramadanin, që me Lecce ka bërë shumë mirë në Serie A, ishte ndër lojtarët që kishte vrapuar më shumë në javën që lan pas të Serie A dhe ai shihet si alternativë mesfushës. Mund të ketë dhe lëvizje edhe pse të pakta në mesfush ku Aslani dhe Laçi shihen përsëri si titular pasi alternativat e Silvinhos janë emra si Medon Berisha, pra lojtar pa eksperiencë për të bërë mirë në atë repart, dhe për këtë arsye mund shihen përsëri si Aslani, Ramadani dhe Laçi si treshja e mesfushës. Pastaj reparti i sulmit është ai që gjithmonë ka dilema, jo më ditën e sotme që mund të jenë shqetësim me kartonat. Krahu i djathtë mendojmë që i besohet përsëri Armando Brojas, edhe pse pati probleme në sfidën me Andorrën, me Brojën që ishte i vetmi që kur gjithë skuadra festonte, Broja ishte në stolp, jo duke festuar, por por ditën e djeshme kur skuadra kreu stërvitjen e fundit zyrtare, ranë sy fakti që Broja pati një fjalim përpara lojtarëve ku kërkoi ndjes për atë çfarë ndodhi dhe ishte Uzuni së bashku me Balliun që i flisnin duke sikur e ngushëllonin dhe kërkonin të kalonin të ngërshëm psikologjik. Edhe duke pasur parasysh dhe vetë karakteristikat e sfidës që përballemi me Anglinë, futboll fizik i shpejt, besoj që Broja krahu i djathtë është i tij, pasi Hasani nuk i ka ato karakteristika që kërkohen,